Ku jeni miqtë e mi? Ha, të shkemi? Çfarë po ndodh me Xhenetën dhe kushtrimin? Ka diçka që ne nuk e dim? Kanë fshehur në raportin e tyre? Xheneta e ndiqja live pastronte lavanderin edhe i thonte kushtrimi që hajde i hiq këto rrobat këtu se dua të pastroj. E ke bërë shumë pis. Ndërsa kushtrimi i tha që dua të flas me ty, dua të bisedojmë bashkë. Ka patur një raport mes tyre. Nuk ma merr mendja që ka patur një lidhje dashurie, por që ka patur një raport, kjo nuk diskutohet fare. Xheneta Fetau ka hyrë në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova për një periudhë 24 orëshe, me një mision nga vllau i madh. Që në momentin kur hyri brenda, ajo ka trazuar ujërat mes të gjithë banorëve të tjerë. Do të thënë banorët e dinë që ajo është banore, por Alba ka filluar pak t'ia kapën sekretin. Gjatë ditës së sotme, Labi ka lënë të nënkuptohet se ajo dhe kushtrimi kanë një histori së bashku. Detajet e së cilës nuk janë bërë ende të ditura. Do me thënë, mënyra si Xheneta foli me kushtrimin dhe kushtrimi i tha që do flasim jashtë, do flasim të dy, nënkuptohet që ka patur një diçka. Nuk ma merr mendja që ka qenë lidhje dashurie. Sidoqoftë, një tension mes tyre është ndjerë sot teksa dyshja komunikonte brenda shtëpisë, në prani të gjithë banorëve të tjerë. Ishte kushtrimi ai i cili e pyeti, a të kam mungu? Kësaj ajo ju përgjigj me as pak, derisa shtoi se nuk ishte i njëjti person të cilin ajo pohon se e kishte njohur. Sepse unë se kam parë atë kushtrim që unë e njoh, thot Xheneta. Është një tjetër. S'po du me të sulmu në prezencë të tjerëve, kështu që po flasim vetëm unë edhe ti. Tani, a ka patur një raport, apo s'ka patur, kjo mbetet në fakt për të kuptuar. Më pas u pyet një pyetje, a je ka në lidhje me kushtrimin para se me hyn Big Brother? Po mbasi ke dalë sepse unë sot e mora vesh që jeni kanë në një lidhje. Banorët e pyetën Xhenetën. Më pas Xheneta thot, para Bigut tim, jo, shokun e ngushtë të kuштrimit unë e njoh prej shkollës thot fillore. Edhe e njoh kushtrimin përmes tij. Nuk mundem të them lidhje, po edhe biseda kena pas, ka deklaruar Xheneta duke dhënë fund të gjithë ngjarjeve. Do me thënë, Xheneta dhe kushtrimi pas kanë patur diçka jashtë. Tani, a mund të ndodhë brenda këtij 24 orësh që Xheneta dhe kushtrimi të rilidhen përsëri bashkë?